4 herë, 5 herë në javë, do me thonë, me shfrudzu momentin për fitness. Une udhëtoj çdo ditë, këtu kam pak problem, do me thonë, por është mirë se prej veturën ka bërë zyre në fakt, edhe shumica e puneve mu me kry edhe në moment, do me thonë, për periodin Prizren, gjatë rrugës, po gjatë rrugës Prizren Prishtin. Masë ne i shpi, kur e hekem këto shtikla edhe veshim këto papuqe e shpis, une, do me thonë, jam vërtet, këto është momenti e parë kur unë filloj me pushu, vërtet. Normal se cili prej neve shpijen kemi si, do me thonë, si pika për jeta pak ma qëtë, ma familjar, me ma shumë dëshuri. Do me thonë, puna politike nuk është qaqë me emocion, shumë është pa emocion, do me thonë, duhet me bo me mendje edhe me vendimën cili kemi, por shpi unë e kam, do me thonë, një atmosfera shumë ndryshëse në punë. Përmendit që është një moment shumë i mirë, e momente kër hymë në shtëpi edhe i largojmë ato teshat e punës që i kemi pas gjatë ditës, po sa kohë duda me umarë edhe me vetëm, përshka këtë që gjatë gjithë kohës do kështë shumë mirë, me bëndë dhe shtë ndë një maskë për fytyrë në shtëpi, me umarë me vetën. Aha, këtu jam të botë që qështu në kalim, në për dhomave. Kalim, fe. Po. Jam të shfrëzu këto, do më thonë, me njura ma lehta, cili mund është me blej, me vendose dhe me hek për 5-10 minuta këto krejt ekspres, por prapë se prapë po, dhe kam danë, do më thonë, 4 herë, 5 herë në javë, do më thonë, me shfrëzu momentin për fitness, edhe këto jam të bo për veti, do më thonë, edhe për shëndet, edhe për nduke, edhe për gjdo gjë, do më thonë, unë e me dajë se shumë mirë, edhe mendoj se nuk mund është me pas, do më thonë, shëndeti komplet, do më thonë, me kompletu shëndeti që shduhet pa, do më thonë, ushtrim, edhe jam të bo këto praktikisht 4-5 herë në javë. Në thotë, përveç kujdesini edhe për ushqim që mundoni me angër në shtëpi shumë shpesh, mireni edhe me aktivitet fizik. Është ajo ndoshta një orë që i kushtoni vetës, po ju largëm prej atyre angazhimeve të ditës? Po, edhe jam shtu shfrëzu me hek stresin, do më thonë, ta shvaret se cili prej neve ka një, do më thonë, menjura veçant që shtu shfrëzu këto, do më thonë. Edhe une kam provu me gjithë sa matë mirë prej këto, edhe vërtet jam të pushu e ende mentalisht, edhe është mirë vërtet për me hek stresin, është mirë, une e ndje shumë mirë pas një orë ushtrimit, vërtet une mendoj se është mirë për së cili personin, edhe nuk e besoj se ka një person sot cili nuk është të shfrëzu këto.